Ditën e djeshme, me deklaratën e tij, teksa ishte i ftuar në një emision televiziv, ndryshe nga sa ishte shprehur Meridian Ramçaj, Luizi la të kuptohet se mes tyre nuk ka miqësi. Lidhur me këtë deklaratë ka reaguar sërish Meridiani. Në një video të publikuar në Instagram ai shkruan: "Jam mësuar të jap njerëzve kohë, shanse të dyta dhe të treta për të mos patur hapësirë, për të thënë e bëra gabim. Pasi diçka e përsëritur shumë herë nuk është gabim, por i qëllimshëm." Një reagim Meridiani e bëri menjëherë pas deklaratës së Luizit ku tha: "Nëse dikush është i keq me ju, fillimisht provoni dashurinë. Nëse kjo nuk funksionon, dhemshurinë, dhe nëse edhe kjo nuk funksionon, atëherë distancën."